Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV-s dhe mirë se po takohemi në dita me ne sërish me mua Benetën, ku besoj që ndajmë një kohë shumë të bukur së bashku. E sot do flasim për një temë shumë të rëndësishme që ka të bëjë me bullizmin në shkolla dhe tek fëmijët në përgjithësi. Bullizmi është një fenomen që prek shumë fëmijë dhe ka pasoja të thella për shëndetin e tyre mendor, njëkohësisht dhe aparat emocional. Në këtë bisedë do të shqyrtojmë se si bullizmi ndikon në jetën e fëmijëve, marrëdhëniet e tyre në zhvillimin e tyre në të ardhmen. Gjithashtu do të diskutojmë se si mund të ndihmojmë fëmijët që të përballen me këtë problem, e për këtë do flasim me psikologën Rezorta Sadiku Hysa. E para se të shkëputemi dhe rikthehemi me mysafirën, një falënderim shkonda ndaj atyre që përkujdesen çdo herë për mua. GM Fashion, të cilët gjenden tek pallati i Rinis, faleminderit që jeni çdo herë pjesë e jona. E ne shkëputemi dhe rikthehemi me mysafirën tonë. Shikues të dashur, jemi rikthyer kështu tani në studio dhe unë s'po zgjas më shumë sepse po e përshëndesim mysafirën time sot. Rezorta apo Reza, përshëndetje dhe mirë se jeta. Mirë se gjeta, ishte kënaqësi. Edhe me ndoshta edhe me thirr Reza nuk është problem ashtu. Jo, se zakonisht se di që thirr Reza. Po shumica Reza, po. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë dhe je pjesë jona sot. Faleminderit për ftesën dhe për besimin. Tu një tregova që ku zepara prakeshe kemi me full për një ndjenë, dështa pak tem, dështa pak më të ndjeshme, e dëgjojmë shumë shpesh fjallin bullizëm në shkolla, apo ndështa kuptimin thelbësor të saj nuk është që e dim, ndështa sakt si popull, a më ndështë me në ispiku pak këtë pjesë fillimisht. Po, realisht bullizmi përdoret në shumë, edhe në familje, edhe në shkolla, edhe në sione, edhe në media, po realisht shpesh herë për mbajtjen dhe ndikimin e saj nuk e dim. Bullizmi është kur ne i drejtohemi një personi, një individi me tendencën për t'ja ulur besimin dhe vetvlerësimin, duke bëtë ndjehet keq me veten, duke i shkaktuar urrejtje, zemrim, lef, kështu që bullizmi është një problematike cila meriton vëmendje shumë të trajtohet që nga familja qoftë edhe nga institucionet. Për shkak se që nga bullizmi, që nga fëmiria ne në fakt jemi të bullizum me mërtime të ndryshme, ndoshta edhe si fëmijë, ndoshta edhe prind i bullizojnë fëmijët me krahasime, me dallime, me modele dhe natyrisht që kjo ndikon në mirëqenien psikologjike shumë të madhe. Kryesisht bullizmi është vrastar emocional, dhe psi që e këdhe ndikon shumë në zhvillimin e personalitetit të njeriut. Apo do mundohet të pak të prindre, sepse ndoshta ka shumë prindër që nuk e din ose nuk janë të vetëdijshëm që i bullizojnë fëmijën e vet faktikisht. Çka duhet me pas ndoshta pak më kujdes ose me pas parasysh të prindërit, sa i përket kësaj pjesa? Pikë së pari, prindërit duhet të kuptojnë sepse ndjesitë që janë duke e japën fëmijëve të vet, ato ndjesi dhe ato modele i kanë marrë që në fëmirin e tyne dhe ato modele i bartin të fëmijët e vet, dhe më pas fëmijët e vet do t'i bartin të fëmijët, brez pas breze. Realisht duhet të kuptojnë se fëmija vjen për mes nesh dhe meriton një kujdes dhe mirëqenje të regullt, një mirëqenje stabile dhe një mirëqenje që meriton më në orrit fëmijë të shëndetshëm. Por para se gjithash prind duhet një psikoedukim për qasjen ndaj fëmijëve dhe ndaj problemeve kur hasim, sepse nga njëherë dhe sot gjeneratat e fëmijëve tonë realisht ose fëmija në tërsi nuk është më si që ka qenë, ndoshta edhe përpara dhe problematika që shfaqen gjatë këtij procesit në familje shpesh herë e acarojnë, do thot gjendjen e një fëmijët. Që rastet konkrete për shembull që është një fenomen shumë aktual në TikTok që kanë bërë dhe në Ministria apel që në një formë ose një tjetër të kemi kujdes nga disa lojna të rrezikshme. Unë them përveç kësaj lojne që është rrezikshme, më shumë është ndjenja e depresionit të fëmijës, ndjenja e urrejtjes, ndjenja e komunikimit jo mirëfillt që disa fëmijë për shembull i shtenë edhe me tentume prej vetveten. Unë e kam shumë raste që punoj me fëmijë dhe me adoleshent ku kohëve të fundit kom pas kom rastisht shumë ngse persona ku më kanë kërku ndihmë, adoleshentët ku kanë bërë tentim dhe gjatë anamnezës e ku marë, do thotë sepse mos kuptimi, gjykimi që ja bojnë familjarë në situata caktume, normalisht që lojnë rashtë veç që i ndihman për me thellu ma shumë aktin. Po të mundohet pak të disa pika, se diri sa po flesit dhe po përmerja sa shënime, psikoedukime, tek prendërit, so me ndonë që jena të mangë të saj përket të saj pjesët, qofë me trajnime, qofë ndërsa me informacione që na duhem për nuk i kemi, si popull në përgjithsi. Realisht, informacioni kemi shumë, por vullnet
nuk kemi. Sepse informacionet sot ka rritë teknologjia në një formë se tjetër veç atë donë. Fëmija nuk donë vetëm vesh mbatje dhe vesh ushqyrje. Dhe në shumë të në rase fëmija nuk lindin me çrregullime psikologjike, në raset konkrete kur keni patologji të ndryshme organike, por në të shumë të në rasteve vjen si rezultat i keq menaxhimit prindëror. Do më thonë, informacionet sot janë të shumëta, por të pak kjo në prindit ose kom rastis gjatë punës me seansa kur ma bjen fëmiju në zyre, realisht edhe më thotë që trajtoj sepse problemi është fëmija, kurse e privan të drejten e proceset për me blersu në aspektin psikologjik on. Po ai fëmija arë për mes nesh, apo jo, këto modeli nga i murë. Dhe është shumë rëndësish me prind të dashur se cilin nga ne të jeti vedeshëm të kupton faktin që ne duhet të kujdesimi për mirëqenjen e tyne. Nuk është marre edhe pse ju jeni bë prind të kërkojmë edhe ndihmë të depresionistë të shëndetit mendor. Pra arsye sepse shpesh her tradita, feja, kultura, besimet e vjetra në edhe prindi kanë marrë dhe ato modele bartën më pas edhe të fëmija. Dhe kështu që ne kemi nevoj me rilind për hirt fëmijëve që i kemi lind. Pikë spari si prend. Përbesoj që të kanë më organizu ndoshta dhe trajnime të shumë, të apo deri në vitit e fundit ndoshta ka qenë pak si tabu kjo pjesa së domës e prenderve me shku të psikologët, ju, ose të psikiatrit më varet prej të, po thëmi, të profesionistët e shëndetit në nërë. Sa e vrejnë dalimin që kanë duhet ndër vita, personalisht? Them të drejtën bukur shumë, ndoshta edhe vetë roli, jona, apelimi, mediat kanë kanë bo një vedisim bukur të madhë, për arsye sepse në kalumë ka qenë shumë kemi pas stigma me shkutet një profesionisti shëndetit mendor. Unë mendoj që truni pëse ndryshime si gjithë organ tjetër dhe meriton të paktën të trajtojt në mënyrë më të veçantë si gjithë organ tjetër, sepse kur trajtohet truni mirë organet, emocionet, normal që edhe shëndetin tërsi ka mu të trajtu. Ka bukur zhvillim, ka bukur vedije, ka bukur kërkesa me krahasu me të kalumën, që ma shumë kemi pas para gjykime dhe ndoshta edhe sot ende hasëm edhe ndoshta edhe të njerëzit e shkollum kur nuk janë gjendje të pranojnë faktin që njëri është i përbën për mendimeve, emocione dhe pse ndryshime, nuk është keq të ndihemi keq, si them, po keq është mës me vazhdu me kërku ndihmën. Dishta më ndolitu të vetë lëndime, sepse tash kove të fundit ka qenë tema aktuale që ka ndodhë së mësë prej rritis social, prej TikTok-u të këfëmijat. E përmendëm që ndërsta bullizimi që ka më një rënonë dhe pastaj edhe rritis sociale e kanë nëzit për thëmë sa ma shumë me pas ose me bë aktet e tila. Sa me ndonë që është numri i madhë në përgjësi me ato të cilin raportohet? Më shumë se sa raportohet, përshkak në një formë, përshkak sepse fëmija përdori mekanizma dhe kontrola prindrore nuk është në nivelin e duhur. Dhe shpesh herë unë njave në kalume, po ata një rast të tilë ku vajza ka tentu për prind nuk din asgjë, dhe me thonë për këtë fenomen të cilin vajza kanë të tu. Tregoj ke për shok dhe për shok që saher kanë të tu që prind nuk kanë informacione. Dhe kjo është me të vërtit shqesuse, për shkak sepse edhe vetë familjet pja dedikojnë fëmijët në shkollë, si kur ata du të me kryjë dhe rolin prindëror. Prindi dhe institucionet shkollore duhet të janë një, por shkolla nuk mundet me kryjë rolin familjar, por as e kunder ta. Kështu që ne duhemi të t'i dimi dhe t'i dojmë të role, se nuk është përgjësi, e as kujna na manë fëmin kontrol kër ne nuk e mbajmë. Do të të është shqetsuse për shkak neglijensës familjare. është shqetsuse, sepse simptomet të cilat fëmija i tregon janë të shumëta, Por mungesave dijes të familjeve tona, normalisht që fëmijën i qënë për shumë procese të shtira. Andaj, unë boj apel që prind të kenë shumë kujdeset dhe shumë vigilent simptomet edhe nëse vrejnë naj simptom shqetsus, ndo një angë, depresion, shqetsimet e tjera, mos të bojnë panik në momentet e saktume, se panika e shtirë me përdorë mekanizma dhe ata nuk do të atregojnë të vërtetën, por me një komunikeme dhe me ndime në profesionistëve shëndetit me ndorën, mendoj që do t'ja dalin.
Shqetësuar është sepse tash më kujtohet dhe balena blu aja loja që ka qenë para disa vita, edhe shqetësuar është edhe kjo pjesa që po përsëritet për një periudhë të shkurtër. Kohore e dim që balena blu ka qenë një lojë që ka marrë shumë jetë në mbar botën, sepse pas fillu me u shfaq edhe në Kosovë, po që fatmirësisht nëse nuk jam gabim nuk ka marrë jetë, po ka pas lëndime, ka pas rrëme me pas raste të tilla të personave që kanë luftuar këtë lojë? Po, kam pas, natyrisht, por fatmirësisht janë tërheq mirë, sepse momentin kur kërkon ndihmë, ekziston çësia e ndryshimit. Po momentin kur e mohan ose nuk e sheh si të mirë qen, ndihmë normal që është një rrezik potencial. Po në stadet e para kam pas, sidomos kur është prezantuar në fillim, kam pas raste dhe ka shku mirë shumë procesi, shumë kënaqshëm, domethënë kanë arrit mu tërheq pa pasoja. Kjo edhe ka rëndësi. Cilat janë rrezat ushanjat e para që na mujna me po që fëmia jon faktikisht është i bullizum? Vetëbesimi është i ulët. Do të thonë, ka simptome kur ka dhe dhimbje shpeshherë fizike, kur fëmia i prezenton përmes dhimbje, po më dham këto se stili veshjes, ndryshimet e humorit ndikojnë, ata shihin sa është komunikues me ty, sa është agresiv me familjen, sa është i tërhekun, do të thotë ka raste kur fëmia vjen në seancë dhe thotë psikologi do të androj klasën, po pse do të androj klasën, për shkak sepse po më bullizojnë, sepse jam i trash, jam i holl, do me thonë klasën të cilën po du me shku, ata më duken mu matë mirë, se nina ma mirë, do me thonë këto e në simptome edhe nëse ja tregon prindit, realisht nuk i merë si të mirë qenë, as nuk i merë si problematiket të cilat ndikojnë shumë edhe në mësim dhënje, për shkak sepse nuk fëmia nuk mundet mu koncentru, për shkak ndjesisë të keqe që e ka nga bashkë moshatarët, kështu që prindit nuk duhet të neglizhojmë këto simptome, janë simptome të vogla të cilat e formojnë një çrregullim të madh psikologjik tek fëmijët. Do thotë tërheqja nga aktivitetet, që jo të pak të janë tërheqja nga aktivitetet, sporti, noti, ose çka do të qoftë, për shkak sepse realisht janë moshën, sidomos mosha fëmirisë dhe mosha adoleshencës është moshë, si të them, moshë dejes pa pi heq. Dhe ata përballen me shumë ndryshime hormonale, fiziologjike, kulturore, janë në formim të identitetit dhe formimi i identitetit derisa të formojnë identitetin e vet, kalojnë për shumë përplasje. Dhe mos njohuritë e familjes, sot kemi edhe libra shumë se si të kemi një raport prindëror, fëmijë, prind, mësimdhënës prind, bashkëmoshatar prind. Kështu që mendoj që këtu është veç mungesa e vetdijes. Të familjeve, se fëmija vjen për mes nesh, normalisht, por është edhe një obligim, mos të kuptojmë që ne duhet t'i bëjmë vetëm fëmijë të pasur, po t'i bëjmë të ditur, t'i bëjmë me vetbesim, t'i bëjmë të ndjenë mirë, ku sot edhe në moshat madhore, ende vrenë njerëz me çrregullime të vetbesimit, edhe në moshat tona, pse? Kur nalim në anamnezë, një profesionist i shëndetit mendor na del të kuptojmë që kena të bëjmë me një trajtim jo të mirë në fëmirien. Dhe ti dhe unë, se cilin nga ne, kemi qenë, ndoshta edhe të bullizum, pa dashje nga prindët, pa dashje, për shkak të modeleve dhe besimeve që i kanë marrë. Kështu që kjo mundet me të përfaqësu të njëjtën nëse ti nuk e shëron. Më tonë është shumë e rëndësishme me shëru këtë pjesën e lëndimeve që a i kena mana gjatë jetës, qoftë je fëmijë ose je i rritën. A ndikon ajo diferenca ndërsa tek gjini, tek djemtë dhe vajzat, cila gjini nështë e përjeton pak më rënë bullizme? Është në indjashme kështësit? Meshkujt më shumë e përjetojnë, përshkak sepse nuk arrit të flasin, sepse që nga lindja e tojmë ti e burë nuk dhëtë me qajtë. Kupta dhe i mësojmë me këtë konceptin e ndrydhjes të ndjenjave. Kurse femnat vajzat në përgjësi arrin pak ma shumë të shkarkojnë emocionit, të flasin më shumë, për dalim nga meshkujt. Meshkujt janë binë në depresion më shumë, që edhe si fëmijë dhe si të rritun, për shkak sepse vetë kultura dhe mënyra se si kemi zhvillu dhe mos i shprejmë ndjenjat, ata i bënd të ndjenjë të izolumë. Të më thunë izolohen, përshka sepse ka nevoj të tregojnë një burni brenda fëmis që e kanë në vete. Po,
po mënyra si si e vlerësojnë veten, ndoshta e cenojnë veten raste të caktuara gjatë kohës që flasin me ty? Nuk e di, ndoshta është kimia, ndoshta është qasja që afroj, sepse unë kam arrit me pas shumë klientel, punoj që 15 vite këtë profesion, por fatmirësisht kom nuhat kimi të mirë mes raportit. Do më thonë, asnjëherë, sepse i kom teknikat e punës që nihën komod, kupta, dhe asnjëherë nuk japin ndjesin muni vetë, ose muni i kompleksum, fundi gjithmonë ma shembuj edhe personal, sepse edhe pse jam e specializume në fushën e psikologjisë, u dash me kalu në për shumë stade, dirisa jam formu kjo që jam tani. Shqy që gjithmonë japin ndjenjën e komodit, nuk të përcakton ty historia, ngjarja, ose qka dhe që ti ke kalu njët, nuk të përcakton që ti dush me mitë kështo, ti mund të jesh këtu ku jam onë. Veç mi afton që ti duhesh me besu në vete. Dhe çështja e besimit në vete është diçka që unë e shoh shumë të rëndësishme dhe e shoh shumë domosdoshme, sepse ajo na përfaqëson jetë. Ka njerëz shumë të ditur që janë jetë, por me mungesë të besimit dhe vlerësimit në veten e vet nuk arrin ta përfaqësojnë veten e vet, për shkak sepse kanë frikë se si do ta presin masa. Kurse besimi dhe vetvlerësimi dhe vetdashuria dhe vetpranimi janë gjëja më e rëndësishme për me arrit drejt suksesit çdo sferë të jetës. A ka pas momente që ndoshta fëmijët nuk e kanë dashur veten në raste të caktuara për shkak i bullizimit që është dhe. Ndoshta ka pas rast që ka thonë nuk jam i mirë, unë s'di me bukë këtë gjë. Jo të pak ta janë raste, si që cika, për arsye, sepse bullizmi e vret vetbesimin, e vret besimin në vetë vete. Dhe zakonisht adoleshentët shumica nuk e pranojnë vete në tërsi, për shkak sepse krahasimet i bojnë shumë. Supozojmë të shumë dhe te, si kur t'jemi një fazë të adoleshencës, ti më krahason mu me diçka unë ty dhe fillon ullet ajo vlera e jote për shkak të mendimeve. Dhe natyrisht që bullizmi le shumë gjurmë në besim dhe në vetvlerësim. Kështu që është shumë e rëndësishme me kuruna këtë pjesë, sepse është tregus i suksesit edhe më tutje. Dhe duhet të kuptojmë se asë njeri nuk është i veçant ose nuk është aq perfekt sa duket ndoshta. Shqy që na dalon neve vetëm çështja se si e prezentojmë të vetën me gjitha ato të meta që i kemi, ta dojmë vetën me të meta që i kemi. Në të njëjtën kohë kam dëgjuar rasti që edhe mësimdhënësit faktikisht janë bullizues ndoshta me apo pa vedia. So janë të shumë të raste që fëmijët vinë tek ju edhe ju tregojnë ndoshta për problemet që i kanë me mësimdhënësit? Jo të pak ta djalin, po të regoj edhe djalin e madhe kam në fazë të adoleshencës dhe realisht edhe i dyti. Dhe me këtë qardje them, nuk isha dashtë përmeni emna, për arsye sepse nivelli mësimdhënësës të disa është jashtëzakonisht i dopt, sepse një mësimdhënës nëse dënë për me stimulu një fëmijë nuk duhet i thetë në prezencë të shokve, ose bashkëmoshatarve, ose nërësyarësimtarve, ti e i trash, ti e i hol, ti e kështu, ti e ashtu, dhe fëmijat vjenë prej shkollës duke qajtë. Shkolla duhet jetë një institucion motivus, jo që fëmija me na ozgjun prej gjumit se qysh me shku nesër në shkollë. E kuptan, përshkak njësive që ja japën. Të disa mësim dhënës, me keqarje thëm, endë dhuna është fizike prezent. Dhe me thonë të gjoha që edhe kjo është forme e bullizmet, edhe kjo përveç bullizm, kjo është edhe traum shtesë për fëmijë tonë. Shtu që fëmija, simptomet e cilat na i shohim të fëmija është drejt për drejt pasqyrim i trajtimit që ja bëjmë të mdhajt, qoftë prind, motra, vlazrit, mësimdhënësit, ose me këndëqër që të rritët, sepse fëmija lindi, barë, si fleta, përvoja dhe qasja që jepëm na fëmive dhe besimi që jepëm për vetën tonë, dhe na të gjithë jeta prindve na imponon, jemi të ngarkum me situata role, të gjithve na imponon me vepru ndoshta dhe me punu, por në një formës e një tjetër nuk du të me qenë puna atë regus që neve me na shkëput prej obligimeve që a kena
të paktën ndaj fëmijëve në orë nditjen ose në mbrëmje, me bisedu, me analizu fëmijën tonë, çush po ndihet, s'ki nevojë ndoshta edhe me pyet, po ti vet emocionin ata shimin e ndin, nëse fëmia është më izoluar, nëse është i përgjumur, nëse, domethënë, duhet shumë vigjilencë derisa ta kalojnë fazën e adoleshencës. Për shembull, sepse i kemi shumë fenomene negative sot në shoqërinë tonë, te fëmijët tonë. Fëmia 12-13 vjet ku është përdorur si drogës, kur realisht prind edhe mja thonë ti këtë gjata e mohojnë, nuk është e mundshme. Dhe ky fenomen i këtyne dëkurive negative është edhe shpesh është rezultat edhe i lirijës të tepërt. Edhe me legjë dhe me shkencë dhe me unorin, deri në moshën 18 vjeçar, e kem obligim të kemi një kontrol ndaj fëmijës. Por ne faktikisht po dhami shumë pas punës, ndoshta pas pasunijës, dhe ja që po del tjetri pjashet fëmijës tem drogën, sepse une po punoj normal, e kom tim punu me jeta pa punë normal, se kom zgjedhë këtë mision jetë, por duhet me doa dhe ko se cilin nga ne për fëmijë tonë. Mos na bëhet vonë si familje, si shtet dhe si shoqëri, sepse dinia, numri për dorëruesve të drogës është maramendës, është çdo vit, çdo muaj është duke u rritur, dhe kjo nuk është pak. Dhe kjo nuk është pak, është kjo realisht mundet me na kushtu neve shumë. Do të thonë si shoqëri dhe si familje, jo të pakta ndoshta fëmia 2-13 vjet me përdor kokainë, është jashtëzakonisht është e dhimbshme, sepse pare fëmia penuhatë dhe prindin, se prindi me munges po mundohet me jap financa, me ja realizu kushtet, por kushtet shpesh herë pe dërgojnë drejt një çrregullimi më të madh. Rezorta se janë të shpeshta ato rastet kur fëmijët tregojnë që përdorin lëndë, faktikisht edhe që prindrit nuk janë në dieni. Të them të drejtën, në fillim të seancave i rezistojnë pyetjes, i rezistojnë, nuk e pranojnë bash natyrshëm, për shkak sepse dhe janë fëmijë dhe kanë frikë, mos po paragjykohen ose mos po interpretohen prej njëve prindve. Por na me teste që ja bojmë fëmijëve, na e vrejmë se ku është. Por me kalimin e kohës, do me thonë seancat 3-4 vjet gjbinë dhe tregojnë. Edhe mujtë të them të drejtën, këtu rasti përjetoj bukur shumë, edhe bukur rënë, përshkak se ndërshëta dhe ndjesia që jem nënë, edhe di pasojat e kësaj e drogës, kështu që mbi të gjitha kërkojnë sinceritet, kërkojnë ndim ata fëmi, po më kërkojnë më s'mi tregu, e shpesher për më s'mi tregu, sepse kurimi nga lanë narkotike kërkojnë edhe shpesher raste edhe mushtri në spitalin e psikiatrisë për me marë kimikale, terapin, me ndimin e psikiatrit, kështu që ndima e psikologëve në këtë rast është veç një udhërëfys. Dhe kjo është ajo sfida që hasi shpesh herë mes luftës prindve dhe luftës të mive, se që si mi jabë ndime se prind nuk e pranojnë bashkë natyrshëm, ka rast edhe kur ma kanë më husë, është e vërtet psikologe, që shfëmija me marë drogë, s'ka shansë me marë drogë, kë nuk delë, kë realisht, vetë fëmija ndoshta dhe të regojnë që po e përdori dhe jënë shqetësuse me të vërtet këto fenomenit të cilat jënë duke ataku fëmi tonë, është diçka që nuk guxojmë neglizhu. Nuk guxojmë neglizhu për arsye sepse fëmija është gjashtë shumë e madhe dhe pasoja dhe problematikat që mundet me t'i hasë, me t'i pru në fakt në familje, fëmija s'mundet askosh, sepse shpesh herë ti e i fundit që kime marrë vesh qka ka ndodhë me fëmijën tënë. Andaj prind të dashu, kur do që e shetë këtë emision, bëj apel, një vigjilencë, një kujdes, pse jo dhe një kërkim ndime, sepse njeri u balafaqohet, asë një prind nuk ka qef me pa fëmijë në stade, ose fenomene negative, por shpesh herë jeta ta imponon, mungesa informacionit, mungesa e vedijës, mungesa e guximit për me kërku ndim, frika nga paragjykimi, mosbesimin e profesionist dhe shumë faktor tjerë potencial të cilët neve na rrezikojnë. Cili është gabimi më i madh që ndoshta e bëjmë prindërit në raport me fëmijët kur e kuptojnë që fëmia e tyre është përdorues i lëndëve narkotike? Panika.
që bëjnë, panik në stadit e para, gjukimi që ja jepin, agresiviteti, që qofte dhe dhuna fizike, dhe ata e qënë edhe më shumë në marje, përshkak sepse momentin kura e pranon, a i ka nevoj për ngrotësi, për pranim, dhe për fuqizim me dal nga e gjendje. Momentin kur një adoleshent realisht gjukohet shumë prej familjes për marjen e narkotikve, normalisht që është rrezik potencial vazhdimi, sepse ai don mu arratis prej realitetit përmes marjes marijuanës, hashishit, kokainës, ose ekstazis, ose llojeve të ndryshme, përshkak sepse nuk mundet me pranuat presionin e madh psikologjik që e ka. Kështu që, darë zotit, ketë më pak raste, gjatë që nuk mund të garantoj që nuk është duke zhvillu, përshkak sepse kalqurojnë. Por çdo prindi cili ka informacione, ka informacione mbi fëmijën, ose merr informacione që fëmija është i involvum në marjen e narkotikve, ju lutëm pa panik, me kujdes, me vigilencë, me gjaftotësi, deri sa të bini në stadin e shërimit, sepse kjo nuk kam ndimu për kundra, asaj ka me shti dhe më tëllë. E përmendëm këto pasuja të fatë shkurta, apo pasuja të fatë gjata, cilat mërë me qenë që ndoshta kanë me e shëqru fëmijën në tërë jetën e ti, faktikisht edhe kur të bëhet një i rritur, qoftë nëse ka pasur trauma prej bullizimit në shkollë, qoftë nëse ka përdorë lëndë, por është shërup, faktikisht ajo trauma i ka mbetë ende. Pasojat afatgjate mund të jenë, do të thotë nuk mund të jetë i suksesshëm në punë, në familje, në shoqëri. Shpesh herë e nisin një udhtim, qoftë profesional, qoftë hobi, dhe e lojnë në gjysmë, përshkak sepse nuk besojnë në vetën e vetë, bëhen persona që gjithmonë presin nga të tjerët, kur nuk mund të jenë të parët, po gjithmonë duhet të i udhëheqë dikush përshkak pasigurive që i kanë gjatë jetës që i kanë formu. Kështu që këto nuk janë pasoja pak, mund të them janë pasoja të cilat lojnë shumë gjurmë dhe është shumë e rëndësishme që na të dim dhe të kuptojmë që kjo nuk është një gjatë që na duhet me neglizhu, po është një diçka që na duhet domosdoshmërisht me pasit mirë qajnë. A ndikon të është abullizme ose mënyra që e përjetuin abullizmin që në tarë në fëmit gjatë rritjes edhe ndështë a formimit të tyre akademik kështu, jenë më të hopur kështu ndaj përjetimeve të streset që mund me i pas në tarë, nështë a i përjetuin gjonat edhe ma rëndë se që ja normalisht. Po, normal, sepse kjo lidhet realisht prej kësoj ndrydhjes në gjenjave. Do më thonë, se s'kan arrita, përfaqësojnë vetën asë kona ashtu si duhet, dhe normalisht që kjo është një blokim emocional, dhe normalisht që kjo i bënd të ndjenë shumë të zbrazë, dhe i bënd të ndjenë të paralizushëm, se edhe të moshat madhore, unë e vrej me klientë të ndryshëm, ku puna gjatë zhvillimit personal të shumit së në rastev, unë dhe gjithë të profesionistë shëndetit mendor, posa qërish psikologët, e trajton fëmirin, edhe të një përson 30 vjeqar, edhe të 20 vjeqar, krit anamneza në del që fëmiria i ka rranjët e problematikas, ku një përson po hasët, shu që fëmiria është vendimarsa, qysh e trajtojmë, qysh e prezentojmë, qysh i deponojmë ato trauma, sa i shërojmë, ose jena mësu me qepë, varën dhe qelbin me lonë mrena dhe rarisht gjatë jetës do të kulanë. Nëse ju nuk meni, dhe me thonë, nuk meni vullnetin për ta shëruar dhe transformuar situatën. Por një gjë ju garantoj personave të cilat hasin ta ndëgjojnë këtë emision, shërimi është i mund shumë. Nëse dikush nuk besan, nuk do me thonë që dëritar se ka provu që s'mënët më shëru, varet prej diagnozës normalisht, por qështja besimit, dëllësimit edhe ndikimi bullizmit në jetë, është i garantushëm, është mendimin e psikologëve mund të shërohet.
Vetëm kërkoni ndim kur ju nuk e vreni që diçka nuk këtu shku mirë me jetën e juaj, që u familjare, shëqërore, ekonomike, profesionale, e vreni si diçka që është tungesë si rezultat i të menduarit, është tungesë diçka si rezultat i qëndrimeve, tu e lidur me atë situatë që e kene. Andaj, vetëm kërkoni ndihmë ose gjykoni procesin nëse siç e thënë në fillim të emisionit, nuk është keq mundi keq, keq është mos mund trajtu. Domethënë edhe mos undini keq nëse keni kaluar situata dhe trauma në jetën e juaj që shpesh herë kanë ardhur pa vullnetin tuaj. Dhe është normale nganjëherë që njeriu pson këto ndryshime dhe njeriu është i përbërë për ngjenja, mendimeve dhe emocioneve dhe njëriju transformohet, rilind, gjatë tër jetës evolojmë. Përse i përket aftësive sociale të këfëmijet, cili është ndikimi që ndërsta i step se i përket këtyn aftësive, sepse po besoj që edhe shikusit njohin shumë raste të tilla, në qoft familjar, qoft fëmijë të miqve të tyre, ose qoft fëmijë të lagjës ashtu. Realisht, kjo është një nga qelësat ose mos qelësat se socializmi është kyç për mirëqenje, është kyç dhe është një problematikë që ose ndikimi saj nuk guxon më përjashtu, se është prap lidhet edhe me këto që i cekëm, sepse është na jena qenje sociale, ndërveprojme të tjerët, dhe energjia dhe trajtimi që na bëjnë të tjerët shpesh herë afektohet, edhe ti ku je në këtë pozitën ku je tani, raporti social, kolegial, nëse nuk është në nivelin e duhur, dhe në këtë moshë ose sjellja dikujna, nëse nuk është si duhet, normal që ndikon në mirëqenjen, ose në disponimin, ose në cilësien e punës që je duke dhënë. I përmendëm edhe rolin e familjes njëkohësisht, po ndoshta sa ndikon ajo situata që mund me pas prindërit me zvete tek fëmijët? Po, jashtëzakonisht, raporti familjar, klima, dashnia, siguria, prindit kur kanë probleme, si qift në prezencë fëmijës, që jo të pakta janë, ku realisht ndodhe dhe prind prezencë fëmijës, ndoshta dhe janë, kanë përdorë dhunë fizike, sharje të ndryshme, a e din sa ndikon kjo në, sepse fëmija sigurien e merë përmes babës dhe dashurien e merë përmes nanës. Janë dy shtyllat kryesore që njeriu zhvillohet gjatë jetës. Dhe këto dy shtylla, kur neve na thehen, normalisht që na, wow, nuk ndjehemi mirë. Për arsye, sepse e shohemi që diçka nuk të koka tu ecë, sepse siguria dhe dashuria janë gjaja më e rëndësishme dhe është më e mirëqenë në jetën tonë. Dhe njeriu jeton dhe ndërvepron për këto dy emocione. Dhe momentin kur prindit nuk ta jep sigurinë, ai fëmijë do ta lyp dikon, do ta lyp qoftë, ndoshta edhe ai fëmijë nesër mund t'i beson edhe njerëzve shumë tendenca negative, qoftë edhe kriminalit, fëmijën tonë mund me na mashtru për shkak sepse na ja kena dhon armatimin, si me thonë cjeljes tonë. Që është shumë e rëndësishme për të dashur, konflikte se cili qift ka, natyrisht, po prezencë fëmijëve, dhe asnjë konflikt nuk u zgjat duke u fy, asnjë konflikt nuk u zgjat duke përdor dhunë fizike ndaj njëri tjetrit, asnjë konflikt nuk u përdor në një formë ose një tjetër, ose nuk zgjidhin ai problem duke dëmtu fëmijën. Dhe rastet më të rëndë është kur realisht përdoret fëmija, do ta marr fëmijën, fëmija është jemi, ajo kjo, do të thonë, fëmija është mes dy luftrave, sepse siç e thej ka dashurinë dhe sigurinë. Dhe këto dyja, do të thonë, e shpartallojnë dhe i shfaqin shumë probleme. Këtu është në lidhje edhe kjo rëndësia e komunikimit që mund me pas qoftë me anëtarët e familjes, po kam dëgju shumë edhe raste të tilla kur faktikisht e tërë vëmendja i krijohet një fëmiu në familje dhe ndoshta fëmiu i tjetër ose fëmit e tjerë nuk e kanë vëmendjen e njëjtë dhe pastaj stepa një ndoshta më të mbyllur kurse në qoftë në raport me shoqërinë, qoftë në raport me familjen. Sot do të më qenë edhe prindrit të kujdesshëm sa i përket kësaj pjese. Jashtëzakonisht do të një komunikim mirëfillt është shumë i rëndësishëm. Por prind nga mungesa informacioni dhe ditë
mbeturie, se si duhet të sillesh dhe çka ka lënë, në për çfarë stade ka lënë, sepse disa prind vetëm momentin kur e shohin fëmin tu ec ose i dolën dhëmt, mbaron më misioni për me kuptu se dhe në për çfarë niveli psiqike dhe emocionale ka lënë një fëmijë. Ne ma shumë japëm fokus vetës në çka po kalojmë, se sa japëm fëmijëve dhe fëmija ata shohët nga kjo kimi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që na të kemë një komunikim. Edhe disa gjana ku nuk na pëlqejnë të fëmija. Burimet, arsyet, munohu mi gjetë, po jo mi arsytu. Mi gjetë. Mos, jo qdo herë mi arsytu veprimin e fëmijës. Por me bo një vetë analizë prindërore, familjore, pa e ditë fëmija që fokus e keni ju fëmijan. Sëpse momentin kër ju e gjykoni për sjellën dhe veprimin, pa e përjashtoni veten që jeni vetë shkak pasoja asaj sjellje, normalisht që fëmija familiarizohet ma me atë sjellje, ose nëse mësot mu arsytur gjithmonë prej familjes. Cili është gabimi që e bëjnë prindërit kur fëmijët e tyre kanë probleme fizike, ndoshta me fëmijët e tjerë, qoftë rroje, qoftë mbrojtja, mbrojtja, sepse çdo herë i mbrojnë. Do më thonë, asë nuk nalen, ndoshta me mendu që mund të jetë edhe shkaktuar vetë fëmiju i tyne. Sepse ko raste ku dy familje, ndoshta dhe hasmohen me njëri tjetër, po, hasmohen, jo, të pak të ishan para një muje në klan, ku realisht këj rasti që ndodhi në Prizren, ku këj shia e godet fëmijën, do më thonë, me pasoja vdekje pruse. Ishte, besoj që keni informacion, gjatë që kjo është rezultat i mos pjekurijës. Nuk ka drejtësien me fëmijë mos munda me do, se bën veç armitësi, por nëse ti pret që këshia me ta eduku t'y fëmijën, ose nëse prindi thot fëmijës, ta kam shut, ka shon një herë, ti bën ja dhe t'herë. Pse ky model nuk është i mirë, ky model na sjell pasoja. Nëse u sill dikush keq me fëmijën e mi, ose jam e dhunoj fizikisht ose psikikisht, ka mekanizma të tjerë ku e mbroj edhe fëmijën edhe tjetrin përballë. Kështu që keq ushqyerja mentale, keq ushqyerja emocionale ndikon shumë. Në të njëjtën anë është edhe ai raporti socioekonomik, po them kështu, edhe përjetimit që mund me pas fëmija nështëta prej raportit, nështëta prej gjendjes ekonomike familjare. Sot dhëtë me qenë dhe të kujdeshëm që nështëta mësë me avënë edhe në kokë fëmijës që nështëta punët nuk janë aqë mirë. Po, realisht po, por problematikat matë mdoja dhe qërgullimet matë mdoja i hasi të fëmijët me status të mirë ekonomik. Kupto, sepse kjo ndikon, jarë zakonisht ndikon, përshkak, po fëmija du të mi dhune dhe model edhe më kuptu, më knoa që po bëj ka sot me pje dhe qitë uj, sepse s'pas ka soka, kuptan. Por nëse i ka krejt që to, nuk do me thonë që aj fëmin njëve mundet me na oboj sukses shumë. Kështu që është shumë e rëndësishme, do me thonë qasja, qëfar mesajë i bënojmë na. Dhe më thonë, po nuk ka nevojme idealizu, ka raste kur prind kanë hindo shta dhe bërq, përshkak sepse fëmija nuk e ka pranu faktin mësë mi pas një par, po supozojmë një par puma 200 euro, sepse shoku i vetë babaj që është biznesmen, ati ja blinë edhe 500 euro, përshkak komplekseve të besimit që i ka fëmija në vetë veti, e shtinë ndoshta babë nëse në anën bërq për mi blinë 200 euro, për mu barazu me ato që ndoshta i ka miliardat. Kupta? Dhe kjo është prapë komunikime, prapë është komunikime, sepse veshëmbatja tesha është një diçka që njëve nga bënd të ndjemi mirë, reflektojmë bukur, por nuk është tregusi vetëbesimet, nuk është tregusi suksesit, nuk është tregusi që meritanaj të trajtojt në mënyrë të veçantë. Shqo që është shumë e rëndësishme qëfar mesajë i konektojmë, qëfar mesajë i konektojmë në njëri tjetërit. Kjo është shumë. Për diri sa po e flasim këtë tim, në të një të kukë të lidhët edhe para gjykime. Faktikisht,
që është duhet me umësu ndërsa ne, si persona, po me umësu edhe fëmijët tonë, po edhe persona që çdo ditë na rrethojnë dhe rrethohemi me ta, që mos me parajgju. Sepse e dim që dashëm apo s'dashëm në rastit caktuar me të gjithë parajgjojmë. Po, parajgjukimi është një ves shpesh herë dhe spontan, është një ves i cili si na o kanë bjellë, por realisht prapë kthena, kur në familjen ti me flitet shumë 24 orë për të tjerët, por as pak për veten, ose në familjen time kur flitet shumë për çka bojnë të tjerët, ose si u vesh, ose si veproj, si foli, si qëndroj ajo, si fëmija jam, çka do të merë kur unë me fëmin tem nuk ulna me fol për zhvillime, për gjona të mira që ai kena na si familje, ose për bekimet që i kena na si familje, se sa mira une, do me thonë, por kur fëmija mirët realisht nga prindit i merë të modeli, a i këta zona i transmiton, që ato ka me këqyre dhe gjdo herë ka me këqyre, gjdo kanë me gjukim dhe para gjukim, gjukimi është diçka objektiv që duhet ta gjukojmë si të artën fenomenin, por nuk është gjithmonë tregus që na duhet për mes para gjukimit me pasqyru të vërtetën, ajo që është e drejt për ty nuk është e domosdoshme tjetë dhe për mu, në situata dhe nivellit që kom kaluon, jo pa tjetër duhet të jesh, dhe na dojna mi bot të gjithë si vetë, po as si vetë si jemi të knaqët. Dhe kjo është një problematik bukur e madhe. E do shu se pjafron me kështë dhe fundit nga daj, po cilë është një porosi që ndërshta këshemi a jap krejt, edhe pse vam shumë porosi një kosisht gjatë bisedës, po porosi që ja kështë jap krejve që janë duke na po, qoftë nëse janë fëmi, qoftë nëse janë prendër, të rritur, qka dhe që, qarë do moshe? Realisht u mundova gjatë emisionit në gjdo pytje, në gjdo spjegim, brenda dhash edhe një mesaj, po për fund, boj apel të gjithë prindrit të jenë pak më të kujdesshëm ndaj fëmijëve, të kenë një vigjilencë të theksume ndaj simptomeve, informacionit qofshin e negative që i marrin për fëmijën e vetë, mos t'i dërgojnë me një armë panik, po t'i japin një dashuri dhe një mirë kuptim që të shtin fëmijën dhe risat e qetat botën e vetë ose përjetimet e vetë psikike, përshkak që më zvjen puna që fëmijën tonë mi manipulu dikush nga jashtë, për ju prind të dashur qasjen ndaj vetës, ndaj fëmijëve të jetë një ndër prioritetet, por nëse e sheni që në jetën juaj, në martesën juaj, ose raporti familjar nuk është duke e ecur mirë, ju kisha lutë që të bëni një akt dashurie për vetë vetën dhe familjen juaj dhe të kërkoni ndihmë të ndonjë psikolog kushdo që tjetë, pa tjetër nuk është të jamon, është rëndësishme që të kërkoni ndihmën sepse mundësia e qasjes ndaj jetës juve, ndaj modele, besimet ka bushme dhe të qërohet. E do shë faleminderit shumë që ke qenë sot pranish, po besoj që ju kemi ndihmu shikuesve dhe kemi qenë ofër tyre sa do pak me këshilla, po edhe me raste të caktume që ndoshta kanë më pas parasysh në të ardhmen. Faleminderit, ishte kënaqësi. Kënaqësi ardhe jona, gjithashtu. Shikues të dashur, ne këtu shkëputemi sepse do rikthehemi me rubrikën Minutat e Artes. Shikues të dashur, jemi rikthyer këtu tani në studio dhe siç do të ajnë, sot do shkoja për Minutat e Artes. Gani, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje Benita, mirë se gjeta, faleminderit. Faleminderit të ty që gjetë e ku. Sot kemi me diskutu për disa skicat që kanë të bëjnë me disa elemente trupore. Po më përdalo punën ty ndorë, sepse tash kemi na i prezentu edhe skicën e parë. Qka këtë bëjë kjo skicë, fillimisht? Kjo këtë bëjë pikës pari para se mu qënë kamë dhe më prezentu ma konkretisht. Kumë përmenë edhe ma arët njësa intervista një landë me kreativitet që këtë bëjë njërën e ndryshme realizimit të objekteve. Në pak, kjo është një objekt që kemi realizu në basë formave të ndryshme të trupit, që kemi pas më të regu pak ma kreativ, kinëse ma kreativ, në basë propozimeve dhe ozimeve që kemi morë prej profesorit. Ta është për prezentoj pak ose pjesëre pak ma konkretisht, këto e në disa forma trupore. Realisht, detyra për me zëqaru ose për me realizu detyren, pika e borë ka qenë një lokacion një caktum, ose tre lokacionit të ndryshme, për mi përgjith, për mi realizu fotot. Detyra ka qenë nga dy persona me përgjith, edhe tri lokacionet të ndryshme. Realisht, format të ndryshme të trupit, do me thonë, ka qenë njëre e lirë prej zgjithës tonë, që kemi qenë të lirë në këtë aspekt, edhe këtu përshinë disa format ndryshme trupore. Që më ndej, këto lidhen edhe me skica tjera, edhe me vzatime tjera, apo me hamera tjera që këmi prezentu.
Po kjo është pikë spari fillimi që ka dosht me të ku kreativitetin e neve studentave për me realizu një objekt, për shumë pe trupit, pe formës të njëriut. Vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të skicës, edhe mui me të regu mandej vizatimin pas format të trupit. Kur jemi këto forma, nuk ka rëndësi forma, apo ndoshta janë llojet e caktuara që duhet më përmbaj që ti rregullaj? Në fakt, forma sa më të pa, shme thonë që s'kanë fort rregull, ma të pa rregullta janë ma interesante ma ndej kur dohen në formë të objektit. Të rëgohet që ke qenë një liqë farë do forme, po forma sa ma e pa rregull ti e ma interesante në objektit tani ma ndej në formë. Qështë e bëni lidhen me e këtyre formave me objekte pastaj? Po, realisht tu foto i kemi, ka pasë edhe ma shumë foto, po disa prej tyre i kemi dorëzu të profesori, dhe i mandej i ka zgjedhë cilat janë pak ma interesante, edhe që ato ma interesante shkojnë në vizatimin, mandej që ato forma, në skica. Edhe prej atyre skica, pasaj vjen edhe ideja për një model të ndonjë ndërtimi. Po, një objekt pavarësisht si pas kombinimeve të formave që realizohen mandej. Ta është kemi me vazhdu edhe me skicat e tjera, po fillimisht që kusë doshë na dohet me u shkëput pak, përshkak që duhet me regullu dhe skicën tjetër, e pas rikëthim, pas shkëputi, ose më falë, ne rikëthemi prapë. Shiko së doshë me qenë se dhe skica jonë e dytë është gati, e rimi rikëthu kështë prapë në studio, ku kemi me folë për 7 skicat që ka nërë si pasoj e fotëve të realizume, që vetë se i diskutum dhe i potencum në mënyrën para proake. Ta është ga ne kemi me folë për këto 7 skicat që ka nërë si pasoj e fotëve, edhe kemi na i spjegu gjithë e cilën për tjura. Po, realisht, që është të rëgohë me erit për me bok të skica, për me ndirë të skica, realisht është pjesë e parë e fotove. Ku disa prej fotove që i prezentova, dhe me thonë janë përgjith pej profesorit, ma ndej me definu këto skica. Për me definu këto skica, realisht ty të definën formën ma të letë, me pas të kjartë ma të letë format që aku mu prezentu. Fakt, a e forma e fotës thjesht është pak komplikume edhe prej ndikimeve edhe prej apsirave të tjera, e kështu që në vizatimin e skicë, do me thonë në ki matë kjartë dhe matë definu me formën që duhet më realizuës me qenë pjesë e projektit. Po shenë që ndërshëta pak më ndryshën në prej fotëve, pse bëhet kjo ndryshim, bëhet në shta përshkak që me pas më atlet me kriju pastaj modelin ose formën e një objekte, apo vetëm duhet më ndryshu sepse nuk duhet me qenë e njëjtë. Ka ndo një regull për këtë? Realisht, skica që të regova do me thonë kontakti dherë për drejt me skicën, ty ta finon dhe ta bënd qartë ma tjeshtë formën që ty po do me paracitë me realizu. Si që të përmenda me erët që foto është e ngarkume edhe me pjesë tjera për redhë. Edhe kështu që me pasë matë kjarë, do me dhonë është skica. Prej kësoj, vjen edhe ideja modelet. Në bazë duke i po këto skica, cili model diçka për të vjenë mend që kështë mujtë me bo për një objekt qoftë, o këndo një kënd qoftë, do një detaj vogër që kështë mujtë me ashtu ati objekte. Realisht, objektin në ave që i kemi realizu maket për këtyneve skicave, forma e këtyneve pjesëve të skicave, dhe më thonë, kur të realizohet maket, ki ma ndej forma manipulimet ndryshme që më shme realizu, më shme realizu në aje sol shamëll muzikës, ose sol pjesë, dhe më thonë, sola shamëll sportit, ose galeri, ose forma ndryshme. Po, pikrish, na kemi zgjedhë një galeri, dhe më thonë, që kemi avu me forma ndryshme, po përshkak që maketa shumë e madhe dhe s'kun posë mundësi me sjedhë dhe në studio. Po në kohë dërë tyneve skicave, këmë realizu edhe një form tjetër, dhe me thonë që jenë ma konkrete dhe ma definuara, që në basë që tyneve fotëve që jenë në hamirin tjetër, në fakt formave që jenë në hamirin tjetër, kemi fillu me pjesën e maketës, e bo realizimit. Që në tashët tutje do të vazhdojmë me pjesën tjetër të prezentimit. Tash kemi me vazhdu dhe me skicën e tretë, për diri sa ganime regullon skicën, a kemi me bisedu faktikisht. Po. Qysh fillon puna, ajo është e para, sepse po e shohë për mes fotove. Qysh fillon puna faktikisht prej skicave, qysh vazhdojn diri tek maketa? Realisht është për këtyni me skicave, kemi fillu me morë formën. Qështë mu që me hikë. Vazhdojnë,
vazhdojnë forma e njëjtë prej skicave? Po, e njëjta, njëjta formë, por vetë se mandej definohet pak më shumë në Cira që janë ato hapat e punës nga skica deri tek maketa? Sepse kemi përmendur edhe në episodet e kaluara, po përshikuesve që na janë bashkangjitë dhe nuk kam pas rastin me po. Cira që janë ndoshta format ose hapat e punës që variojnë prej skicave deri tek maketa tani? Hapat janë tash analiza pak më konkrete që aty në skicave, për më ardhë në një formë pak më reale për me vazhdu dhe në maket. Do më thonë këtë jenë prej skicave që shi patëm e të vizatume në format që shi patëm e vizatume në skicë. Para, dyta dhe treta dhe katëta. Vetëm se dhe kjo pjesa poshtë nuk e disa shihet në kamerë për shikuesit? Po. Në bas skicave do më thonë i patëm e dhe formen. Ato skica rrjedhën prej fotove. E kjo është forma definitive do më thonë që kemi marë prej fotove dhe skicave. Realisht, këto skica shkojnë në maket që prejen, edhe ma ndej bëhet kombinimi e që aty nëve pjesëve që prejnë si formë. Edhe ma ndej këtu forma kombinonë edhe nëzirë që farë do objektit që ti e donë me përgjithë, ose që kishë je pak ma shumë. Pre këtu në formave konkrete, pastaj këtë njëtë mprerje e bënë edhe në maket, edhe pastaj i bashkën një pjesët e maketis edhe formuat një objekt. Po, pa tjetër. Realisht... Dhe diçka si përshtat një këtu format me zveta, ka ndështë në një plan tjetër që pasaj formon copëzat së bashku, apo vetëm në vitën ashtë me zvete në basë të planifikimit të më hashë? Planifikimit bëhen në kom njëra ndryshme, ose në basë në dërlideve, ose në basë formave të copëzave që bëhen në zvete. Por alisht, nëse pjesa e formave dhe më thonë përshtatin me zvete, nuk ka nevoj shumë për komplikime. Po nëse nuk përshtatën, atër duhet me po pak ullëmtime ose me ndryshu për me përshtatë pjesës maketës. Në faktikisht, për këtë këtyneve skicave dhe këtyneve formave, jep me kuptu pak një këndështëm tjetër për arkitekturën. Realisht, arkitektura diçka që rrjedh, dhe me thonë, prej hapsira dhe mendimeve ndryshme. O diçka që rrjedh shpirtrore, pjesë që ndërlidhet edhe me artin. Faktikisht, vizatimet ose objekti, realizimin një objektit që këmë folë, rrjet për një skicë, dhe më thoni mendimi, po faktu ndërlidhe në shumë gjona tjere. Shabot mund me buru edhe prej një burimit, shabot të idejës të një trupit njëriut. Që kjo jep me kuptuat botin e gjonë të arkitekturës dhe të artit. Realisht, këtu gjona rrjetë në prej shpirti, shumë me thonë. Në fakt, kje pjesë të rëgën edhe mënyra që shkomunika një që shfolë ka të bëj me lidhjen e artit, që të rëgën pjesë në artit. Në fakt, në vizatimi ose piktura, apo skicat, apo objektet që i prezentojnë nuk ka të bëj kurgjo me artin, ka të bëj shien që dimja dhe onë aty nuk. Se një vizatim në ashtë ta mundet me realizu gjithë se cili, por një shie që mund shpjela në vizatimit nuk mundet me realizu gjithë se cili. Gani e kështu dhe përshëndojme dhe këtë pjesë, po qëka nga prej të jave në ashme? Dhe që musë nga thëjë surprise, nuk nga të rekonë kora ashto. Për jave në ashme... Apo nërsa se kemë ndu akoma? Për jave në ashme, ku me ndu me prezentu logën e DTV-së, në qovë që arrimi e realizu krecisht, nëse jo, vazhdojmë diçka nga arkitektura. Me qenë se tash kemi fillu edhe me ilgjeratat, kemi atriat mjaftu shumë me prezentu ma shumë. Gani, falim dirit shumë që ke qenë pjesë e una dhe këtë javë. Edhe kështu, për nga këto, dhe më përshënda shikuesit, edhe ju vroj kështu një ditë të mbarë, ne të akuem misërish nesër së bashko, ju vazhdojnë me të qëndroni me DTV-n, edhe për gjitha informacionet tjera, ju mund të nëndeshni dhe në rritët tona sociale, e nga unë Beneta, miru pafshim.